tu dhe po shpërfaqin një qasje të tillë, pavarësisht që në bindjen time është relativisht vonë, për faktin se le të mos harrojmë aspektin e ballafaqimit me vështirësi të njëpasnjëshme, madje me mungesë të theksuar të fondeve të mjaftueshme për mbrojtjen, sepse kam thënë që në krye të herës sigurimi i mbrojtjes është obligim ligjor, mirëpo sigurimi i mbrojtjes sa më kualitative është përtej obligimit ligjor, është obligim kombëtar i institucioneve të vendit, dhe në këtë drejtim vlerësoj se institucionet nuk kanë qenë mjaftueshëm të vëmendshme në këtë pikpamje, madje ka pas edhe momentume që është dashur me u shfrytzu prej institucioneve. Për shembull, një rast konkret ish mbrojtësi avokati zotit Veseli Ben Emerson ka arrit me shpartallu në bindjen time një raport famkeq të njërës prej organizatave jashtëzakonisht kredibile ndërkombëtare, e cila ka qenë raport i cili është përdor jo vetëm në vendin tonë, mirë po gjithandej, dhe ai e ka pranuar në sallë gjyqit që raporti është hartuar mbi bazën e informatave që i kanë marrë prej autoriteteve serbe. Dhe në këtë drejtim diplomacia kosovare do duhej me shfrytzu, sepse organizata për cilën po flas Human Rights Watch është jashtëzakonisht kredibile në arenën ndërkombëtare dhe është dashur me shfrytzu këtë momentum në drejtim të heqjes së këtij raporti, sepse ai vërtet ka pas pretendime të llahtarshme në raport me krimet që pretendohej sipas atij raporti që janë kryer nga ana e UÇK-s. Prandaj ka pas momentume ku institucionet e shtetit është dashur me vepru ndryshe, mirë po megjithatë më mirë tash se sa të mos reagonin fare, edhe reagimet isha në këtë prizmë për faktin se gjithnjë më shumë edhe populli edhe institucionet tashmë e kanë shumë të qartë që kjo kërkesë, kjo qasje mbi gjitha e prokurorisë, po dhosh zoti të mos